plotësisht sot. Jo se duhet një konferencë tjetër, nuk ka nevojë për një konferencë tjetër. Se ka propozime që të ketë një konferencë tjetër. Çështja e Kosovës dhe statusi i saj nuk mund të vijë në diskutim. Çdo konferencë që do vinte ndërkombëtare, që do vinte në tryezë, çështjen e statusit të Kosovës sot do të ishte një fatkeqësi e madhe, kombëtare. Sepse statusin Kosova e ka, rezoluta 1244 formalisht është një dokument, edhe pse është ka, është kështu siç është, por që tashmë duhet duhen, e diç duhen nga të dy palët. Duhen njerëz jo vetëm të guximshëm në kuptimin e marrjes së vendimeve, po të çfarë vendimeve. Ka shumë rëndësi kjo. A janë këta njerëz apo s'janë? Unë e shoh shumë vështirë. Pa përmendur emra, thjesht janë apo nuk janë? Jo, unë e shoh shumë vështirë. Nuk kanë të dy palët njerëz që marrin vendime në situata shumë të vështira, njerëz që nuk mjafton të jesh trim. Trim nuk është të thuash jo. Trim dhe i zgjuar është ai njeri kur pikërisht në momente të vështira dit të marr vendime të drejta, të cilat mund të mos jenë plotësisht 100% në favor, sepse s'ka në diplomaci, ska, nuk ka asnjëherë win-win. Win-win është në diplomaci, por sot këta nuk i gjen. Qoftë në Serbi, qoftë edhe në Kosovë, sepse janë në pozicione të ngurtësuara si qishin para Rambujes, edhe përfaqësuesit Miloševićit, që po e po ishte edhe mbeti i tillë deri në fund, agresiv dhe ekstremist në raport me shqiptarët e Kosovës dhe drejtat e tyre, por edhe shqiptarët, edhe UÇK-ja, edhe Hashim Thaçi, me shokët e vet, pa folur për të tjerët, edhe ata ishin intransigjent, por ishin dhe mos besues. Dhe kështu janë sot. Mos besues. Dhe mos besimi vjen për dy arsye.